Të nderuar shikues, ju përshëndesim drejt për së drejti nga stadiumi i Vorës. Ky ambient sportiv shumë interesant, shumë modern, mund themi, i ndërtuar kohë të fundit, ku sot, sipas informacionit, do të prorohet edhe tribuna qendrore e këtij stadiumi. Jam me Blendi Dibrën, sekretarin e përgjithshëm të klubit të futbollit Vllaznia, pikërisht në Pragneshën, Vora Vllaznia Superiore java 1-32. Blendi, një ndeshje e rëndësishme për të dy skuadrat, Vllaznia kryesuese, Vora përmbjetesë. Po, siç e thatë ju, është një kënaqësi e veçantë që kjo ndeshje luhet sot kur Vora inauguron edhe këtë stadium. Tribunën, ku pritet të vinë përfaqësues të Federatës Shqiptare të Futbollit. Konkretisht mund ta themi, sipas informacionit, do të jetë prezant edhe vetë presidenti i Federatës, Armando Duka. Dhe njëkohësisht besojmë tek ndeshja, tek një fitur e rrollës. Ekipi ka marrë gjitha masat që sot jetë një ndeshje luftuar. Sigurisht çdo ndeshje ka rëndësinë e vet. Vora ka objektivat e saj, por edhe Vllaznia ka objektivat e saj me të dy frontet për të marrë trofet e sezonit. Parashikim të rezultatin, sepse zakonisht i marrin edhe të ftuarve. Parashikimet i përkasin gazetarëve, por ne besojmë tek fitoria. Kurse rezultati, shifrat nuk na interesojnë. Le t'ja lëm gazetarëve gaci. Ka mungesa para se dëmtimi në skuadra e Bartinit, ku vetë kemi edhe informacionin në duar. Vllaznia do të luajë në këtë ndeshje me portierin Xherman Pov në fort, pastaj është Gurisha, Shrinkovic, Krymi, Baldaj, Kallaku, Bajrami, Dodaj, Qato, është Jago dhe Elmando Gjini. Ky është 11 që i Edi Martinit për sot. Këto janë çështjet e teknikëve, zgjedhjet e tyre. Besoj që ekipi ka mundësi zgjedhjet. Gjithë lojtarët konsiderohen një lloj dhe i përket teknikut që të përshtat zgjedhjet e tija. Dëmtimet, mungesat janë pjesë e lojës dhe besoj që ekipi duhet bëjë më të mirë. Rikthehemi fushës së lojës, një stadium i ri me parametra më herët dhe optimal, parashikohet dhe koha mjaft e mirë, po vinë edhe tifozët të dyja palëve, sidomos nga Shkodra, po mrin grupe. Ambient vërtet për një ndeshje futbolli të luftuar. Shpresojmë që mos ketë ngjarje dhe albitet mos bëhen protagonist dhe rezultatin ta vendosin verdikti i fushës dhe djersa lojtarëve. Blendi Dibra ishte në këtë intervistë me mua të nderuar shikues të Brio Sport, sekretari i përgjithshëm i klubit të futbollit Vllaznia. Faleminderit.